sivjet unë nuk prej. Poeti më njohur Dursak Agim Bajrami, pas një heshtjeje dy vjeçare, është rikthyer para lexuesve dhe admiruesve të tij me dy vepra të reja poetike, të cilat janë përthithur në treg për vlerat poetike që paraqesin dhe poezi surpriza të stilit të tij, që ka manitur lexues në vend dhe jashtë. Agim Bajrami është fituesi disa çmimeve të para në festivalet poetike si të vendit, ashtu dhe në ato ndërkombëtare. Librat e tij të rinj titullohen Përshpërim dhe Sërish, si dhe cilin kryesore kanë poezinë lirike dhe atë sociale me problematikat e ditës. Në këto libra, unë jam munduar të evidentoj problematikat e ditës, gjendjen time shpirtërore, marrëdhëniet e mia me realitetin dhe njëkohësisht qëndrimet e mia intelektuale ndaj këtij realiteti. Sa i shërbej këtë realiteti me ndonë të si kryuës? Një poet i madh italian quhet Montale, thotë poetët kanë lindur të ndryshojnë botën. Natyrisht ai ka pasur fjalën për qytetërimin e tij. Në Shqipëri, kur letërsia shikohet si një apendiks, si një kot, natyrisht letërsia dhe poezia, tregimet pak ndikojnë në shoqërinë tonë. Megjithatë, detyra e çdo poeti, e çdo krijuesi është të qenë rrit misionar. Misionarët të bukurës, misionarët progresit, misionarët të sinesër mes. Poeti Agim Bajrami është i njohur dhe si mik i fëmijëve dhe ka në duar një poem të gjatë për fëmijë, si disa projekte të tjera letrare që do shohin dritë në ditët e mëvonshme. Kohët e fundit unë jam duke punuar për një poem për fëmijë, është një poem që ne kam filluar shumë vite më parë, pasi unë kam disa libra për fëmijë dhe kam konkuruar denjësisht në letërsinë për fëmijë. Plus kësaj kam edhe një libër tjetër në vimësi, libër me lirika, të cilën shpresoj që vitin e ardhshëm, kur të mbush 60 vjet, t'ia paraqis lexuesit. Agim Bajrami së fundmi është shpallur dhe fituesi i çmimit karrierës në festivalin Netet Poetike Korçare.